Oh, mirëm rama, mirëm rama. Oh, korabe. Që edhe delë atë më mshajtë. Kujena. Qështë e? E mirë? E gjallë. Qa interesant marë në Amerikë dhe që thërë me pas një intervjit bashkë. Shush një vjetër së rolë. Ja, kur, as një ere. Mu po mi e mirë që mas partë jem u takum bashkaresht edhe ashtë ma te për jemi bashkë edhe me shikuiset e emisionit i Kafe Labin. Me nda pak eksperiencen tonë dhe me nda pak këtë pjesë tjetës tonë dhe përshka që e le Kosovën, e le Gjakovën, Erdhën Amerikë se prej 2 mindim lejsh dhe me orë me koncertën me Gjona dhe filloj të më të qynë në komretën edhe rendosëm me majtë Labin. Për momentin jetojnë Florida në Tampa edhe me koncertim të marrë vazhdimisht New York edhe në vendet tjera, po kryesisht New York. Kryesisht New York, dhe me thonë edhe arsyja e kësaj bisedit që po e bëjmë në asonte është pse përzgjedhëm makinën se duhet me mbri me kohë në vendin e duhur. Korabit duhet me bo muzikë. Ne unë i di pak regullat e sandet që mundohem që zakonisht mos mi filmu njerëzit, mos mi filmu dhe me tonë lokalin, mos mi filmu ata cilet janë pjesë e ndajes. Korabin, veç Korabin sonte kena me filmu kur gjë tjetër. Edhe në armët marë sonte. Po, edhe e bukur ke, edhe kjo e kjo një eksperiencë interesant. Korab, sa të bon që je në Amerikë? Gati 2 vjetë lab. Gati 2 vjetë, po. U adaptove? Po, nuk e kom pasë shtirë se kam qenë vazhdimisht kom najtë ka 3 mujë 4, maksimum mujë 6 të qenë. Edhe jem këtu në Kosovë, po jem adaptu. Me kalimin e kohës se kom shumë probleme. Bashkëshortja fëmija, ju në adaptu, po shkojnë shkollë. Noa shkojnë shkollë. Po ashtu edhe Arja shkojnë në pre-K. Gena, për momentin, nuk është në punë, është se të një qërëfinë, si zafonesh se shkojnë të vitë. Pa, se këtu, Amerika mu. Unë jem të punu, zëkërshës me muzikë jem të markë. E bukur që ti gjdo javë gati aktiv? Po. Gjdo javë dhe bëton, gjdo vikend? Gjdo javë bëtoj për Floridës, jemi këtu në Ramje, ka shumë organizime në New York, në përgjësi, kënojmë të, i kemi të ura dhe mene, i kemi caving këtu që kënojmë vazhdimisht, i është është në përgjësi mirë është. Mu po mi e mirë që një parë Zvicre vogël i shohë i shpo Amerika. Se zakër është Zvicre. E shenë sonde, se kalojmë në përgjësi, kalojmë mirë, ka njerës shumë ka publik, vinë vazhdimisht, edhe Edhe bakshishe. Korab, unë e di që këtu jënë kontaktet matrala pak me kolegë, se veç dhërt me pritë për më arë, po këta që jeni këtu edhe ndërshta keni raporte ma shumë këtu, jo që jeni këtu në mëzvejtje. Raportet, po, i kemi kryu, i kom kryu, do më thonë, me kalimin e kohës, kalujem shumë mirë me gjithë kolegët, në punë, edhe kështu shpesh shifemi, biseda, bisedojmë gjana tila. Po e ndi vetën shumë mirë kur më vini ju për Kosovës, unë e ndina. Ma mirë. Me të pyta për të mërë mali për Gjakove? Po, nërmali, mërë mali për Gjakove, mërë mali për Prishtine, për Kosove, kret, po. Ta shumë të jetu këto, edhe kisë me të shifemi verës atje. Verës, dhe përton, verës dhe si e pa tjetër, përshka që jonë darsë ma tjonë. Po, pa tjetër. Tregëm puna e dorsmave, këtu ka dorsma? Këtu ka dorsma, po ma shumë është sezon e dinit edhe punojmë edhe në dorsma. Mirë është, nuk është atë shumë aktive se veç sa kom fillu me tonë drejten se që një gjithë viti është që veç kom fillu me të ma shumë këtu në New York. Po përgjithsi është mirë, tash është. Rejti, shëshnia? Kemi rrët si do mas New York, po rrët shumë. Ko Gjakovar? Shumë Gjakovar, kam shok, kam shok Prishtinës, kam plot njerës. Familjar këmë shumë. New Yorku është se kur vi këtu të qështë ta heka të ndjenin e gërbetet. Nuk është si kur në Florida. Florida pak ma qenë. Jemi pak ma vetë që kojnë, po këtu është ndryshe. Këtu është ma sigur të na. Se këmë shumë njerës në që e është këtë. A e ki dikon tretet? Tretet e kom, po, e kom vegan shion e kom. Me vegani po të shojmë për stivë. Me vegani vazhdimisht, po. Me vegani se kemi bashkëpunu shumë gjako me veganin, kom punu shumë të vegani. Edhe kemi najtë shumë, faktikisht, nështëm që jemi rritë bashkë, se vegani një pak më vonë, po. E kom jeran që dojnë edhe kalujem shumë mirë. Po, më intereson pak tek pjesa e muzikës. Ta shprap, unë ka hyrë dhe më tonë, prakt
thënë atë muzikë. Po, veç me konë me gra dhe që këtë më mirë. I shkonë edhe më mirë dhe e myti kamermanë. Veç me shumë, me kamerë. Kërë që, hamer, shafer. Të mdoket për të me zonë bonusin. Po, mdoket po, po, mdoket ka të me zonë bonusin. Prap, unë ta, shkoj ka shkoj të muzika. Të muzika. Oshë problem me punu ndo një kanë këtu? Jo, nuk është problem, për më dhe në kankëtëre, po. Kankëtëre. Jo, se kankëtë i punojmë në Kosovë, lap, edhe vokalin e hedhe në Chicago të Indrit Lelo. Okej. Okay. Edhe këtu kam një shok timi Gjakovës, DJ Flamurin, që mujmë i hedhe vokalin aty dhe pas ta e dërgoj si fajn. Dhe më tonë vish vokalin e? Po, ata vazhdojmë punën atje, edhe pjesën e... Më tonë nuk ka problematike se zakonisht e bojmë problem. Jo, s'më mujmë me konë me... Oshtë problematike që është ja, du të me qenë ambienti ku mirët vokali du të me qenë, du të me thonë, drejtë, du të me s'me pas. S'me pas akustik, mi pas thjesht akustikin e vetë, akustikin e dur, edhe kjo është krejtë për tjera, ato punojnë mjeshtrat në Kosovë. A ka naj kong që ka marrët së shpejti? Prej Korabit, naj bashkëpunim, naj duet... Një herë jo, lab me thonë drejtën jo, se jem shumë angazhu me mramje, po bile sot bisedova mas lekti me Fisnik Beats, është i Kosovës, a jetën në Gjermani. A ishtë të punu di shka, po halo konkretisht jo me thonë drejtën. Po, e ndëgjoni edhe në një shpejt. Okej. Korab, e di që na për me ndajt bashkështu edhe për me folë dhe me thonë, ka shumë qka me folë. Po, tash, pëti bëj disa pyqe që jonë me tre, që lidhët me treshe komplet. Okay. Edhe ma sandej dhe me tonë që aty përshien edhe shumë sandej se di që më këthen përgjigje dhe me tonë edhe për ndërshta për njerës dhe familjes për sërë. Tre njerës që t'ka marrë mali mi t'aku. Babin, mamin edhe vlaun. Dhe me tonë këta tre. Po. Qëka i tush këto momente dzenit, se di që e nashikon? Dzenit e thëm e du shumë, se e kom i dollë babin. Edhe juroj shnet, edhe gjithat mirët, edhe shifemi së shpejti. Okej. Tri kongët, cilat fakt, mëndon që jonë kongët matë bukura që i ka posë botin. Kaloj e Ulqinit, Qobaneshi, edhe Trënda Filme 20 Fletë. Tri vendër që e ndronë Gjakovën, se Parizin babi se ndronë me Gjakovën, po Korabi. Tri vendër që e ndronë Gjakovën, problem mërë lam me ndru Gjakovën. E kë ndru me një Amerike dhe kë? E ku ndru po, ta pashku zbanë. Florid, New York, edhe Ulqen. Edhe Ulqen. Okej, bravo, e bukur. Qeni në adhëgnu që në? Po, po, ajo. Qëra, e përmende Floridën, në Miami, në logaritë e Miami në deti me shku, po shku në që nuk sojmë qera kënë deti. Nuk e logarizim, absolut. Se deti të përdeve në Kosovar me deti u mi që në qeni. Kur që tjetër? Absolut. E di pëse? Se pa e pa e shishim njëri tjetër që rakon deti. Se Florid nuk na shekon, është Miami në se përkon, e të kuptoj. Po, e kështu që atë ditë me pa një tjetër. Edhe ti erdhë në detja? A ku kërë të këto, hajde shihim në zë glasë mabë. Tri gjëra cilat fakt, shpesh herë të merë mali për to. Tri gjëra që merë mali për to, po. Tri gjëra që merë mali është. Pitja mames. Skimi. Se mungon gogja mati se s'kom s'kiu. Pitja mamës, shumë mirë dhe. Edhe... kofja të një pompa të benzines që kemi ka qi shpis. Ajo ku në kofja ma mirë në bonë. Në më tërë nuk ka, asë këtu nuk ka shansë me zame që që atë kofja. Jo, atë kofja lab u ku në shpeshe përmendin edhe me genën, me shoqin. Kemi pi shumë shpeshe aty dhe... Kanë qenë dhe qysh, Ajvan është stif, shumë e thonë, është I miss it që thonë, e është very special. Këtu s'fa mujmë i gjithë, po e cokë. Tre shokë që i merë Korabin telefon kur i duhen. Kur më duhen, qysh përmë, kur më duhen? Për gjithi, për më duhen, për më duhen, për më duhen, për më duhen me dalë me pikë kafe, për gjonat personale të uja. Drenë qelen, vegim nuken dhe mërgim devën. Tonë këta tret jënë dhe besme. Këta tret, po. Okej, Korab,
A ki shansë me pa telefonin, a ki tre veta blok të stradës që ki? Kjo për qëfar pyti më kërbo, pa, se kom blok më kërkon. Hiq, hiq! Nuk e di jo, s'di se kom. Hiq kërkon se ki blok. Nuk e di jo, s'di se kom të kom blok. Okej, pëllu pro që, pëllu që ashtu pëllu me tonë. Tri kong që mendojnë që nuk e kam pas vendin e duhur ku janë sët? Përgjësi po fletë? Po, përgjësi. Kong Shqipe, për shambull që ti mendojnë që nuk e kam pas vendin e duhur për marrë që aty ku është dashë marrë. Si kong, do më thonë mendojnë si... Që si avlenë. Që si avlenë. Shkurshqem. Që si avlenë. Kjo fundit është kjo që e kanë bu këto... që shke kjo brezë të dhe harrova. Sarile. Okej. Kjo është jo në regull, se kjo është pipsa të është valë e shipe edhe kanë marë kanë. E kanë të formu. Okej. Tjetër, për zotën, la pytje. Ka shumë kongë, për nuk janë kam binë mamë. Okej. Tre këngëtarë që ti me plët zemër edhe plët shpirt kështë kënu me ta. Kështë bu në i ka. Aurela Gace, Sinan Vasaleu edhe Fatmir Roçani. Nuk për të mundaj ma shumë. E di që kanë me të mundu këta këtu tash. Tash ta këtu po. Edhe kanë me të nga maknon këtë konga, maknon këtë konga, maknon këtë kong. Kështë që unë veç për të më falemderit për kohën për gjithë shka që e kje patën bashkë. Falemderit shumë për teje që ma dha mundësin që erdhe mu takum edhe realizum një pjesë të intervistës se është mirë edhe për publikun shqiptar edhe pjeshtë bone mundë i mirë shumë. Une e di që në fund krejt na për e bojmë një foto bashkë edhe për këtu që duhet edhe me postu kështë që okej. Edhe një falenderim për Erionin që... Erionin, falenderit shumë. E je i pas avancushëm, kështu që Gjakob, mirë se ke ardhë dhe te në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqiponin dhe. Pash pat edhe sukses, falenderit shumë për punën, për angazhimin edhe për realizimin, gjithë shka të bukur që realizum bashk edhe me Korabin. Kështu që me Korabin nuk ndahemi. Sepse shkojmë të gëvendi aty ku duhet që më vishtë na kemi arita në këto momente edhe kamera e përcilë dhe Korabin në gjatë natës sonte. Falemderit. Dikur më zonjë shumë të duha, me tja të rëa.